Olta është në nominim me Dean dhe Tean dhe njëra nga banoret do të dalë sot nga shtëpia e Big Brother. Gjatë mbrëmjes Olta i ka thënë Luizi se nëse ajo del sonte, fitues do të jetë Armando, por nëse s'del, fituese do të jetë ajo. Po dola fitues është maestro, ta dish, i tha Olta Luizit. Veç dilja ktheu Luizi tek sa e pyeti nëse mendon se do të jetë fituese, po nuk doli. Fituese jam unë, po s'dola sot, i përgjigjet Olta Gixhari.